Also die Mineralwasser ist mit Azizi, für den können wir gut kontrollen, vor dem Bild, als sie kommen in Sanjak. Aber ich habe die Idee, dass wir mal sehr schmeckt, die sich am Mobilisieren, die da werden, die werden Personen, die haben schon mal ein Problem. Los. Und das ist unter dir, da kann der jetzt schon. Schon kann der. Und dort natürlich ja, in der Linie der Jugend, er hat er sparit e antarësis, simpatizantëve, për krasve, donatorve që në kjo të pak nga përëndimi, nga diaspora, por edhe për krahe juve një materiale dhe morale asë njëherë s'ka munguar që nga fillimi, dhe kjo është një punë për bashkë, jo vetë një një, për shumë njerëzve, rreth meje, por edhe media dhe lokale, të cilë gjithë mund me hanë përcijep, me publikime këtyre, me shkrimet që i kemi bërë, aktivitetet, kështu që kjo është një rezultat i juve për bashkë, edhe i juve si kryetar komune, është një aksie veçantë në mërë një nga i pari i komunës. Këtë nuk e kom pritë, por kjo dhe tjetë një motiv shtesë për mua dhe për shokët e mi, bashkëmëtorët e mi, dhe dhe njëre t'ju përëndëroj përzemërësisht dhe ju siguroj se ne vetëm sa do t'arritim aktivitetin për punën për këtë trevë. Po thuaj se këtë harruar nuk është vonë, me dhe përse jemi shumë vonë, por me gjitha te ka levizje, ka ndikim, dhe për kraje mu e sigurisht se kanë pas edhe dhe dikim edhe matë matë të ne edhe të atatje. Pa ndërëshë. Pa ndërëshë.